kemi të gjithve, shpresoj t'ja keni kaluar mirë dhe mirë se erdhët në episodin e fundit të podcastit Tematikat e Sonic. Sot jemi me një tematik shumë të veçantë që ka të bëjë për serialet më të shikuara në Alptoons. Kështu që le t'ja nisim me 5 seriale më të shikuara në kanalin e YouTube Alptoons. Në vendin e parë është seriali Udi Qukapiku. Në këtë serial të animuar për fëmijë ka të bëjë për një qukapik shumë të lëvizshëm dhe shumë i shtrehtë me emrin Udi. Ai ka shumë qejf që t'i ngacmojë të tjerët ose të bëjë armiqësi me ta, dhe në fund të bëhet miq, por varet nga situata. Si serial është vërtet qesharak dhe gjithashtu ka shumë aventura. Në vendin e dytë është Magjikët. Magjikët është një nga serialet që ka më së shumti shikueshmëri në filmat animuar për fëmijë dhe gjithashtu ka shumë shikueshmëri në Alptoons. Në serialin Magjikët janë dy protagonistët, Nuse Pashka dhe Machoku i Zi, që duan të shpëtojnë botën nga kthetrat e fajkojt, por gjithashtu do të ketë më shumë mistere për të zbuluar. Në vend të tretë, si seriali që ka më së shumti shikueshmëri është Pokémon Evolucioni. Pokémon Evolucioni është një serial me 8 episode që secili prej tyre tregon histori të ndryshme në rajonet e caktuara për kampionët e Pokémonëve. Gjithashtu trajton tema shumë interesante rreth serialit Pokémon në përgjithësi. Ju sugjeroj ta ndiqni si serial. Në vendin e katërt është Shpirtrat e Betejës Revolucioni. Dy protagonistët me emrin Galet dhe Varto janë gati për të ndryshuar botën në mënyrat e tyre. Ata dëshirojnë të largojnë diskriminimin ndaj racës së re që quhet Mau. Por Galet është kundra Vartës sepse nuk dëshiron përdorimin e forcës, ndërsa Galet dëshiron ta ndryshojë këtë situatë paqësisht me anë të lojës me letra Shpirtrat e Betejës. Në vendin e 5 dhe të fundit është El Sord, Sulmi kundër demonëve. Ndryshe nga serialet e tjerë, El Sord është një serial i tanishëm i sapo postuar në Alptoons, por feedback-u ka qenë i madh se seriali i ri që është në Shqip. Në këtë serial ka të bëjë për pushtimin e demonëve. Një demon mizor me emrin Eskar ka bërë gati ushtrimin e tij për të shkatëruar botën dhe ka marrë energji magjike të priftëreshave. Por një grup shumë i fuqishëm bën gati që ta ndalojnë këtë sulm kundër demonëve. Nëse endi nuk e keni parë si serial, atëherë çfarë po prisni? Unë ju sugjeroj që ta shikoni sepse është vërtet shumë i bukur, ku madje dhe dublimi është vërtet i arritur. Unë ju sugjeroj ta ndiqni, kështu që mbas episodit ndiqni këtë serial. Pra, këto ishin serialet më të shikuar në Alptoons dhe këtë temë trajtova me qenë se disa prej jush e kërkuan. Tani ne do të kalojmë tek leximi i komenteve. Kemi përzgjedhur disa komente që janë interesante, kështu që më ndiqni të shohim këto komente. Tani fillojmë me komentin e parë. A mund të hidhni Beyblade Burst? Në fakt, nuk mundemi të marrim përsipër serialin Beyblade Burst pasi nuk kemi ende gati. Komenti numër 2. Super. Faleminderit për komentin pozitiv që ke dhënë. Komenti i radhës dhe më i çuditshëm sipas meje është ky. Unë dua video të bukur të Yu-Gi-Oh të vërteta dhe jo gënjeshtra. Atëherë që nga emri që ke nuk mundet të të marrë seriozisht dhe gjithashtu shkrimi ishte i paqartë por nejse. Tani, përsa i përket Yu-Gi-Oh, nuk është në një Yu-Gi-Oh i shpikur nga unë që të dolin ndryshe, por i bërë vet nga autori dhe plus Yu-Gi-Oh ka shumë gjenerata që janë ndryshe nga njëra tjetra. Kështu që herën tjetër bëu më i qartë komente dhe trego pak respekt për punën që bën. Një tjetër koment i bërë po nga i njëti person, ose le të themi është shikues i rregullt i Alptoons. Episod i bukur vetëm zgjasni pak më shumë seritë. Në fakt kjo varet tek seriali ose filmi pasi ne bëjmë vetëm përkthim, redaktim, përshtatje dhe dublim. Nëse një serial ose film ka pasur sukses dhe njihet sado pak në disa vende dhe ka animacion vërtet të mirë, atëherë ne e marrim si projekt dhe e sjellim në Shqip për ju. Pra, minutazhi nuk varet nga ne. Komenti i radhës është nga filmi Naruto Shippuden Krimi Akatsuki dhe ka thënë: "Interesante, sikur të ishte një film shqiptar." Atëherë këtë koment nuk e di nëse e marr si pozitive apo negative, por ndoshta i ka pëlqyer përshtatja dhe ka komentuar kështu. Komenti numër 7 është sërish nga filmi Naruto Shippuden Krimi Akatsuki. Ai zëri Orochimarut lot. Në rregull, zëri Orochimarut në atë film nuk ka pasur shumë preferenca tek të tjerë dhe normalisht që respektoi opinionin e audiencës. Komenti i fundit,
Ajo e bërtitur e Deidarës Lot. Më vjen mirë që Deidara që ka një humorist shumë i mirë. Shpresoj të ketë pëlqyer leximi i komenteve, ku bëra dhe ca batuta të vogla le të themi, por ne tani do të kalojmë në dy seri të serialit fakte të ndryshme. Dhe me që është episodi i fundit i tematikës e Sonic, unë mendova që të jap dy episode bonus. Kështu që le ta ndjekim për këto fakte të ndryshme që na kanë ardhur sot. Fakte të ndryshme. Kangurë. Në Australi mund të gjeni shumë kafshë të çuditshme. Një prej tyre janë kangurët. Kur eksplorueshit e parë evropianë shikuan këtë krijesë kërthyese, ata pyetën vendasit për emrin e kësaj kafshë. Dhe përgjigjja e tyre ishte kanguri, që thjesht do të thotë unë nuk e di. Kështu që kjo është arsyeja pse një kangur quhet thjesht kangur. Një kangur është një kapërcyes ekspert dhe një hedhës i mirë. Ai mund të kapërcejë dhe të hidhet shumë lart dhe gjithashtu të ecë shumë shpejt, rreth 35 milje në orë. Aq shpejt sa që të marrë një gjop të mirë. Por ethja, vrapimi dhe ndoshta duke kërcyer në balet, por harojeni fare këtë. Fjala e preferuar e një kanguri është pari dhe drithra. Por fatkeqësisht, kjo e bën kangurin shumë të papëlqyeshëm me shumë fermer. Ky është një tip i ashpër. Një kangur mund të jetoj me muaj pa ujë. Një kangur është gjithashtu shumë i fortë. Aq i fortë sa dikur përdoreshin për ndeshje të vërteta boksi. Mike Tyson shkoi për lësh bubi. Nëna kangur ka një foshnjë të integruar. Foshnja kangur shihet pas xhepit të saj. Por ngadalë fillon të eksploroj botën e tij të re. Nëse i frikësuar, mami do të jetë aty me ty. Sa e rehatshme. Fakte të ndryshme. Struci. Struci, zogu më i madh në botë, jeton në Afrikë. Ka këmbë shumë të gjata dhe një qafë shumë të gjatë. Luanët dhe leopardët e hanë me shumë qef biftek struci, por ato as që arrin strucin, që mund t'ua kaloj me shpejtësi 30 deri 50 km në orë. Ky zog i madh gjithashtu ka sy të mëdhenj që mund të shohin për milje të tëra. Nuk është as pak e vërtetë që struci zhyt kokën në rërë kur ka frikë. Ai thjesht shplodh qafën e tij të gjatë ose dëgjon zhurmat e tokës për të kuptuar nëse armiku është pranë. Një struc mund të bëjë më shumë se 100 vezë në vit. Dhe ato janë kaq të mëdha dhe të forta, sa asnjë luan nuk i lë as gërvishtjen më të vogël. Në Egjiptin e lashtë, më shumë se 2000 vjet më parë, struci ishte vërtet i njohur. Besojeni ose jo, ai përdorej si një kal karroceje. Mbretëresha e re egjiptiane, Asenat, kishte strucin e saj të preferuar, që e ngiste pothuajse për ditë. Thjesht përfytyrojeni pak se që mund të bënte një struc sot nëse do të ishte i trajnuar të luaj futbol, ose të fitoj një maraton vrapimi. Sa thjeshtë të ishte nëse do të shkoje çdo ditë në punë mëngjes me këtë. Në vend të kësaj, strucat janë bajtur si bagëti në kopetë të mëdha për puplat e tyre, vezët dhe mishin e tyre. Ju bëft mirë! Atëherë, nga faktet të ndryshme do kalojmë direkt tek kafshët. Kësaj radhe do të flasim për pinguinët, kështu që le ta ndjekim. Wow! Ti duash të jesh vërtet rrymë dhe kurios që erdhe të na vizitosh ne, sepse ne jemi pinguinët dhe ne jetojmë në një vend shumë të ftohtë.
çfarë do arsye që gjeti prapë se prapë jemi pritur këtu? Në Antarktik. Vendi më i ftohtë në botë. Unë jam pinguini drejtues këtu dhe jam më i madhi familjes. Ndoshta për ty është shumë ftohtë këtu, por trupi ynë është shumë i ngrohtë për brenda, që na ndihmon shumë me të ftohtin. Por jo vetëm kaq. Pinguinët, siç po shikon ti, jetojnë në grupe të mëdha që quhet familje. Dhe pastaj kur bën shumë ftohtë, ne bashkohemi të gjithë së bashku dhe kjo na ndihmon që të rezistojmë. Trupat tanë janë mbuluar komplet me pupla, por ato janë shumë të vogla dhe mezi duken. Unë po filloj që të kem uri. E çuditshme apo jo? Se pinguinët janë shpendë, dini? Dhe krahët tanë janë shumë të vogla për të fluturuar. Por ne i përdorim ato për të ndatuar shumë shkëlqyeshëm. Dhe kjo është e papar. Super zhytja apo jo? Në timi ju na ndihmon për të gjetur ushqimi. Që janë peshqit, aragosat dhe kalamarët e vegjël. Dhe këto krahët tona gjithashtu na ndihmojnë për t'ju larguar kafshëve që duan të na hanë neve. Si për shembull foka. Është vërtet shumë ftohtë. Unë duhet të kthem të tjerët përsëri. Kjo ishte vërtet e mirë. Miru pafshin! Atëherë, kaq ishin tematikat për këtë episod të fundit. E di që podcasti Tematikat e Sonic nuk zgjati shumë, por shpresoj ta keni shijuar për kaq kohë sa ishte dhe nëse dëshironi një sezon të dytë, mos harroni të komentoni hashtag sezoni 2. Pra, kaq ishte, unë ju përshëndes të gjithë ju që na ndiqni dhe ju uroj një javë sa më të mbarë. Miropafshim! Sigurisht, po parë se ta nishin... Dere, ka atë kësaj pyese, oke. Oke, letë ja nisim. Pyetja parë vjen nga seriali Dragamons. Po. Gjile dhe futu prasë në qësë rëjdu. Oh my god, Pyetja parë vjen nga seriali Dragamons. Po, humor. Okej.